U knaqe. Knaqe me TikTok, TikTok, TikTok. U knaqe me TikTok, TikTok, TikTok. Më ka ndodhur sigurisht që të përballohem edhe me situata, le të themi, jo aq të lesh me qive me Fatime. Jo aq të me situata jo aq të Kam fillu të më urdhë tash. Ma e qërem! Faleminderit Jona, faleminderit Lohanda. Ky ishte emisioni, ky ishte emisioni për sot. Ju faleminderit dhe shihemi me datë 31 në orën 10. 31 në orën 10. Mos e ngatërro emisionin. Në BATBN. Faleminderit të gjithëve. Natën e mirë. Natën e mirë. Ai njerëz. E më ti s'merr vesh ti për kokën time. Apa llapa llapa si s'të mbyllet më. E jo, majde me ti jep ka herë gojë se kam bërë në re dhe vetë. E kam se I kam dhënë jap gojë s'ka herë majde si Jo si traktor prish, si traktor prish ngec, vlla, mos ngec si, çka kupton? Nuk e kam nuk e di. Nuk e di si të duron mami jot, më. Mami im ka për të nxjerrë një ditë nga shtëpia më valla, se do më hedh nga ballkoni një ditë. Po mande po më nxori mami jashtë, mund të vi të rri ke shtëpia jote? Patjetër, patjetër, kam një garazh aty poshtë, mund të rrish në garazh. Jo, në garazh më shpërdel ti se gruaja jote ma fort do mushi sa të këshoj se ti i kujdes. Jo, nuk e kuptove, nuk e kuptove, thash do rri unë në garazh e ti do flish me gruan time në krevat. Atë po, atë po. Po sigurisht atë. Ke edhe një bonus të flesh edhe me Estin. Zahmet e ke, a kupton. Po, sigurisht, sigurisht, po, s'ka problem, ti mjaftohet në bish lek me hangër. Po, tani nuk më the ti, tani, ça bëni Ina, që me, po flisje me Inën ti, apo jo? Po. Ina i që kishe vu ato shyqe të peshë, kishe vu shyqe që bytë ka manjoshi. Morën telefon, më shkoj të shyqet? I thash ku i gjetë më e ti, me këto thash me të fat ta kam futë budallë, thash ka që ka të njerë, po këtë që kishte të më vrapë zoti më vrapë. Po, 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 ajo, Alba, nuk e di se ça ashtu, si rri ajo dhe dy kështu dhe, a? E, Alba, o, manda, ke, e ke vo me në Alba ne. Alba, 3 orë që flasim në telefon, Alba, kur do me dhonë e minim raf pika, e ka si që ka dorën këtu, e kthe kështu. Edhe kur e kthe Alba dorën, i them goca kujdes se o të kthy Alba krahun, ë? Kujdes se e bë me nerva. Unë në herë do t'i them, do t'ja them për zotin se unë nuk e di, ajo më duket sikur e zë gjumi ndonjëherë atë. Ajo ndonjëherë thotë, ajo fle vetëm gjumë se kujtohet se na ngjo Alba ne kur bëjmë muhabet Alba për shembull i tregoj në histori edhe të nesërmen kur ja tregoj prapë Alba thotë, "Ah, çfarë flet?" Po si shkoi thotë, unë ja kam treguar 7 herë, po nuk ngjon ajo valla, nuk e kam minin Alba. Po, po nëse është punë e lodhshme, ka punë të lodhshme ajo mando se të punosh roje mes Amerikës dhe punë e lodhshme. E, po si të thotë Edi, po në i drejtoresh, bankë, po, dhe ja. Po, rre, kote burë marrë pikë, po drejtoresha e saj bank. Po, nëse kishte e mori ditë nga puna, o mando, po ka kushte Amerika, vlla. Ka kushte, e, mes Amerikës roja ajo me zyrë. Me zyrë dhe. Me, por, me zyrë dhe me kartel të roje, thosha Albana Lleshi. Po, kote rrenë edhe Ina, thot, po ne, thot, kështu, thot, në zyrë edhe Ina, thot, po i lanë ato xhamat aty dyqanit akullit, bo, se e shoh. Po, me vërtet, duket se është pastrues xhamash, se që gatron, më më tha dhe dikush tjetër. A, po ti më the, ti më the që... Unë, po, unë i bëj këto dallavere, se kush i thotë. Po ti mando, pse flet për njerëzit e njerëz, ti pse s'na trego ti herë se çfarë punë bën ti, se edhe ti ato pjatat i qanë në restorante, në pjatë. Po unë jam shumë, punoj në restorant, këtu dula pjatat, po unë, që të them unë TikTok aty, që jam. Qa thu ti TikTok? Ti? Unë, 8 vjeçare nga mund të kupti. Le që ato njerëz. S'ta lejon arsimi jo 8 vjeçar ti me fol pa lidhje, edukatë. Po pse i bë të thë që si ai beni hecën vetë që rri kështu si e dhjerë, ç'a ke, pse rri si sillim? A di si jam për gjumë? Do të ikë ja fus një gjumë jo tani. Po fle vlla gjumë. Jam lot, jam lot, jam lot me këtë emisione. E emisionet kanë dalë fantazi, një kjo e Lidës ka dalë fantazi për kokën. Po Elida, mirë, mirë, Elida, Elida. Më ka surprizu Elida Mando. Se zakonisht e po po po. Se Elida zakonisht rri kështu si si domethënë si figurë, më ka bo kështu si si fotografi, se unë me Elidën e kur flasim në telefon, i them Elida, s'ka gajle, mos fol ti, ve fotografinë tate këtu se flas vetë. Po, në emision, foli, foli në emision edhe qeshi, po, jam e zonja, unë mandej e vuna, e vuna Elidën në kështu në... E, shumë, jo, jo, që je zonja këto e di unë, se i kam pa unë që i, ve, i venxhoj ato, ti, dhe disa shtire se ty në sy tine, se sy të këtyne gocave ti për kuptim. Po sikur i do, sikur ashtu. Po ti në realitet për zotin ti ça s'fut për ta. Ja, se unë jam rob i mirë, mando mos fol keq për mua. Se jo, jo për gjë, po, po unë unë ashtu çaj edhe ty kur si e ti, a kupton? Ta e di unë se ti më di ç'm thot mua, ai maloku, ai maloku i mutit të di. Jo, atë atë mrapa, atë mrapa nuk e them, po maloku e them ndonjëherë. Kur më hip nervat. Se ke që kaptina maloku, ti e që kokëfort, domethënë, imagjino e kaptina katunarit, kaptina katunarit me kaptinën e malokut. Beto si nuk i the Albës edhe atyre ti gocave që ai sa nxehtë, ai e pe si u bë Armandi si bish. Si bish që u nxeh, jo në atë lloj mënyre. Si, po, ka të, ka, po, vashti, si unë nxefe, ti si në plasi bitha, nëse në trem bitha, ti që unë nxefe, po, mm, unë nxefa unë, mando, unë nxefa unë, se ti, s'më ke pa unë nxefe, unë unë nxefe, më një ty të tëna, me pjata, me filxhana, me, po, më rri A dhe ikim, dhe ikim ta mbyllim tani? Po e mbyllim, po, po, po mando. Kjo nga lampa e nesë këtu, o ish. Nga dhjeve, o Andi. Mi, mi, ku po shkoni? Po nuk e di ku po shkojmë, çan që jem hapur. Ah, a je me Gjigji? Nuk e di. Po, po. Të fala bëj, të fala. Qa ka ndodhur? Të fala paç. Po ja, desha me të pyet në lidhje me emisionin, e emisionin e kina lanë që nuk do nuk do jemi për këtë javë, edhe Jona thotë ne duhet dalim, a s'ku di gja unë qa bon Jona, s'po merrem vesh me ta. Okej, ju duhet dilni për çfarë? Me fjalë çfarë çfarë thot me organizu ajo? Ajo thot me organizu këto kamrat e këto që kina bë fail, a di ke parasysh këto mbrapa skenat. Po, po. Dhe për këto, po unë i them ne nuk duhet dalim, ne i, i, i bëjmë ato mbrapa skenat e këto dhe nuk pse duhet dalim ne, thjesht sepse ne kina thënë që do dalim vetëm natën e vitit të ri, po po jo po du me dal. Kur bëhen prapa skenat edhe s'duhet mos dali askush, Thjesht pjesa e prapaskenave ja bëjmë publicitetin si prapaskenë edhe kaq. Po, po, këtë dua dhe unë, por... Ja, si po ja them unë, s'ka të po, pas ka fol me Jonën në Jo, po, po, u mërzit se bana një çik, u, mër, u mërzita unë, se s'u mërzit, po bana një çik llafe me ta, prandaj po të them se ah. kam si motër të Jonën, ndaj. Thash unë që ajo është shumë e stresuar me këtë periudhë. Nuk e di a janë edhe pak gjanat e veta, po është shumë e stresuar me këtë periudhë. Po nëse do Jo, ai ai ajo sikur do mezi pret dalin në televizor. E, ma be, po ashtu është ajo, e di ti si është. Po jo, po, po i them unë, po, po E, edhe edhe de de të se e di që je çik e zanë, se do të ke dal për qef, po. Edhe, ku di gjë, unë, unë i kam thënë një dy muhabete asaj, edhe pyta, më saktë më kanë dalë një dy muhabete që vetëm ajo e di. Unë se, se kuptoj, ja thash ose prandaj më ngeli qefi dhe u mërzit dhe ajo. Tha se kam ba unë një gja të tillë. Ah, Nuk e di këtë gjë, se s'kam fol akoma me të, po më duket shumë çudi sepse ose ti nuk i ke thënë mos i thuj kujt? A i ke thënë për ato muhabetet mos i thuj kujt? Po normale. Po më duket shumë çudi pra që ti ke nxjerr Jona, se mu nuk e di, për zotin, nuk e di. Nuk e di as për çfarë bëhet fjalë me thënë drejtën, se mu s'më ka thënë kurrë asgjë për ty dhe nuk e di se çfarë mund të jetë, për çfarë bëhet Po jo, e kishte i kishte Nëse, nëse, unë nuk du që ti thush Jonës ti, po i kishte thënë jo, dik, jo, dikuj që ajo është katunare, kështu, ai s'është edhe mos më erdhi mirë, po ma hajt. Ma Jona, a Jona e ka thënë këtë gjë. Po. Ma bese, ndoshta nuk e ka, në qoftë se e ka thënë, ndoshta nuk e ka thënë me, me të keq, e dim të se si është ajo. Nuk e besoj ta ketë thënë me të keq, se Jona gjithsesi është po copë për këtë punë, edhe duhet vlerësu nga ana jonë e të gjithëve. Nuk e besoj që e ka thënë për keq, se nuk është njeri, se po mos kishte Jona, po mos kishte respekt për ty, nuk do kishte bo kaq shumë gjëna që ka bo deri sot. Mendimi im, a, po e nuk e di. Nuk e di se kush ta ka thënë dhe se si ta ka interpretu, por dhe personi që ta ka thënë ka bo shumë gabim, sepse duke të thënë ashtu është si me të fut kundër Jonës dhe nuk është momenti i duhur për këto gjëna. Okej, unë ty, unë, unë ty të, unë ty të falenderoj shumë, ta gëzosh kamën e fshet, natë, natën e mirë, ja kalosh sa më mirë, ciao. Sa i keq. Ciao, ciao. Ciao, faleminderit. Edhe më tha mu që kam frikë tha se ma shef burri ime kështu as nuk e di. Po ajo është Alba vetë s'ka problem me ato gjëra, se Alba kupton nuk është ignorante po. Thash më varet, nesër se dhe ai ndoshta kur ta ngjoj kështu në Jo, po më tha mu tha nuk do t'i nuk do t'i them fare tha që kam bërë regjistrime kështu, po inshallah tha nuk e shikon në YouTube e kështu budalliq. Po nuk do të që ta merrshit vesh ju se i bie keq, prandaj. Se tha i bie sikur jam unë me mrapa me jetën. Ja, unë e kuptoj që edhe po të mësosh unë e kuptoj që ka për burrë të kuptoj. Po ti ta kishe kuptu, nuk e kishe shkryt. Po unë s'ta shkryta pra, unë prandaj ta hoqa Albën, se unë s'të vuna me Albën, ti ti kishe bë çorapat të vetë. Unë Albën e Po kisha jo vuna no, vetën time. nuk po kupto lojën ti atë e, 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 pjesën e fundit që më nise tënden e të Albës, më nise ti jo jo, na tani mos ma fut mu. Prit këtë pjesë të fundit të vë. E pra, me Albën unë e kisha vu me mu. Apo me ty, s'maj me në burrë, se jam po lëmë shumë aty, s'më kuptohet. O, jo na dëgjo pak. Ti ti vune atë lojën me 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 pika pika, që është ajo. Mm. Atë lojën e bën e ti, nuk e bëna unë. Po. Dhe nuk i ra mirë se këtë gjë është mërzit. Ma... S'më ka thënë gjë më. Po nuk, mos i thuj gjati, se mu më tha, mos i thuj fare Jonës, tha. E, jo, jo, se se them, po them. Po, tha këto lëra, tha, tani unë burrin, tha, pak probleme kam, tha, me që e kam larg e kështu, e, ai kujton gjëra të tjera, e. Unë nuk është problem për mu, se unë du të rrije maja, tha, në aktrim, po, është puna e burrit që ajo, ajo është banale, tha. Mirë edhe ajo është, edhe ajo është shumë sot tani që Alba, për shembull, i ka ju kësaj rrugës, po mirë që të bëj përshtypje. Po, ta trapi, se po tha Alba ka ish karakter, vlla, sa ti thotë, e, unë, e ka kuptu tash për çfarë bën Alba. Po normale, normale se të fundje fare se mos është problemi joti i imi. Po si flo, flet për ashtu, a ka kaq karakter? Po çfarë për karakter? Ja u zun ato unë e patën probleme. Kujt i ngel dopjo 6? Ngel ty se ti e bërën atë. Po me të marrë burrin e Albës telefonin dhe më ka fajnë, mos ka ditë jo Alba. Jo, s'ka faj, më, për shembull ma shumë nuk mund t'i vej faj, apo. Nuk e di, nuk e di për zotin, s'di që të ta. Pa më se e kuptoj, pa më se Alba, Alba ka vjerrën që e ndjekë për ka të kohës, edhe po mërzit ai e, e ka kuptuar tash që Alba nuk e heq dorë kollaj nga kjo puna e këtyre TikTokeve, këtyre programeve, kështu që. Pastaj funi fare po dyshoj për i loje, ai të vjarë se Alba më shumë se kaq të mi bua ti. Për i lojës nuk tregohet besnikëria grus të lojnat. Po tani mirë, mirë, po nuk është në lojë e përshtatshme se fund nuk është se se është na Po atë unë e di, unë kam atë unë e di, po a kupton E... Kur e thash Ina sa ditë Ina qeshi edhe thash ok, kur e kuptoj Ina thash që Ina është është i çik më kështu se Alba, është më konservatore se është më e mbyllme. Ja, ma katunare thu, është ma katunare. E, Alba është më kohës, më përshtatshme. E kam seriozisht, jo, edhe, edhe, edhe ajo Ina, shumë katunare në këto gjana. Katunare, është më e mbyllme, nuk, jo, kupton, është më kështu Ina, është më... Po s'është e kohës fare, për zotin. Është më pak tolerante Ina, kupton. Por ndoshta fakti, ku di se Alba ndoshta fakti që ka ikur në Amerikë, do është ndryshe. Është gocë që ka studiuar, ndoshta s'di. Se edhe unë kam studiuar, kam bërë 8 vjeçare, po kam qenë Po pse pse Ina nuk ka në shkollë, s'ka shkollë fare ajo? Jo, Ina ka dhe Ina në. universitetin, po s'di, nështë të them... Po shumë kështu edhe e imagjino Ina e martume me italian. Unë dhe Ina si përfundim jemi më trashët, ë? E, po, seriozisht, Ina edhe e martuar me italiane, me, me shumë trep kështu gjëra tradita, që quhen këto, shumë me, shumë me kohën e baba Qemës. Me kohën e vjetër për kokë time. Me kohën e vjetër. S'e di se edhe unë jam i çikë kështu këtë, këtë gjë, në kupton. Një më hë, ti je në rregull, po ti të fryn Ina e Alba në ndryshon, po ti je në rregull. Jo, po se nuk ndikojnë më ato për keq, por se ne do kemi kështu që çdo njeri jep mendimin e vet, po pastaj çdo njeri po si dojë, kupton. Unë nuk ndikohem, unë ja respektoj mendimin kur e shoh që për shembull se e di që më thonë sinqerisht, se po se më thonë, e di që ato më thonë për të mirë, po jo, nuk është se më parë ndikohem kollaj. Po dhe unë jam i çikë trashë, më nuk është se jam aq e hapur sa duket. Jo, më jo, ta, ta kam vore që ti je shumë, jo e trashë, po je shumë, po nuk krahasohesh me, me, me ato, s'krahasohesh ti, ti je më ndryshe. Je, ajo Alba është shumë shumë ndryshe në kuptimin është shumë e mirë, domethënë e hapur edhe i pranon këto gjëra, po ka me atë burrin e vet nga që është e martuar e kështu, nuk është ka shumë edhe ka ka shumë frikë një, sa frikë ka Alba, e ke vure? Ja, mos ka frikë Alba. Kush Alba? Gjithmonë ma thotë. Burrin? Oh. Ja, s'ma mund shmenin asnjë që Alba ka frikë. Alba e respekton se do që t'i rri korrekte. Po që rëndësi ka, nuk po them ose e rrefaj më, jo. Po, për qa, që mos, që mos prishin raportet të di? Po, për raportet, për raportet. Po ajo s'do me mërzitë, bursa, unë e kuptoj atë që e thot s'du që se fakti që janë larg, mundohet me nejtë sa më shumë që dhe ai mos të keq kuptohet, për shembull, se burrat që s'menojnë. Mm. E po, ma, ma keqin ti mo, burrat që s'menojnë, se edhe unë burr jam po. Për frikë, për frikë, o man, për frikë Alba është mes Amerikës, është zonjë vetës, nuk e shoh, po Alba e don, normalisht e respekton, në i rënë besnike, i rënë... Po pra, po nuk duhet që të ndikojmë ne në këtë gjërë, në marrëdhënie me këtë gjërat. Jo, pse ndikojmë ne, ai, s'e di, po pse i ka thonë gjë për ne tash, s'po s'm ka thonë gjë. Po jo, nuk është i ka thënë, po ka frikë me këtë punën e videos, me këtë humorin ta të, të dhjerë. Për zotin s'di ç'të them, se s'është më ka, a kupton, nuk më ka vu se më, më tha që jam kënaq shumë, edhe unë kam dash me pyet, po me që më tha jam kënaq e shumë, se kam pyet fare, pastaj që Alba si të duket, se pate problem, se me që pa që e priti mirë edhe se pyeta fare. Okej, një pa mirë. Nëse, pse më blloku telefonin, pritet merrem prap një. E. Ene, më thuj. Do të bëj pyetje. Qysh jam pytri? Më thuj drejtën. Ha. Po, ja, e je larg nga shtëpia? Uh, jam, jam një, një gjysë ore gati. Po je në timon, s'du me ta bon timon se po të shqetësoj kot. Jo, jo, më thuj, më thuj. Po mandi, të kalon e shenjë ndonjëherë ti kështu? Po çfarë? Ha se di ti se çfarë po them. Për zotin jo, nuk e di, po çfarë po thu? Po çfarë më lajm shenjë? S'ka ngacmuar ndonjëherë mandi ti? Jo, për zotin. Jo, për zotin. E, Pse? po ju flisni edhe vetëm. Mos i të mënu më bëna i shaka, jo për Jo, zotin, jo, s'jam të tash për zotin. jo. Jo, jo, për zotin asnjëherë s'më ka ngacmu mandi. Ku folim unë e mandi vetëm, vetëm kur flasim, më shkruan ndaj fjalë, që më ndaj fjalë, që më shkruan për shembull, hey, që mos harro videot, mos harro videot, po nuk, ë, jo, asnjëherë për zotin. E pse të ngacmu ty? Jo, më, s'më ka, më ka gjuajt dy llafe për ty që s'më ka pëlqyer. Ja, do këtë bo shaka se unë, unë e shoh si vlla për zotin, edhe mbrëmë ti gjove kur ja thash që je me O sa Lida, si di pse vlla, ishte nusja vet aty tash. Si? Edhe nusja vet, e di që muhabeti po mbonte. Qa po bonte? Atë që tash unë. Po mirë, çfarë muhabeti ka për të bërë ajo kur unë ti kam. Kur ai s'm ka thënë gjë mu. S'e di unë shok, ajo, ajo, sikur i ka gjetë naj gjo në telefon, s'di, për ne po të pys, në qoftë se shumë më thuj mu. Jo, mu jo për vete, mos është naj tjetër, se mu s'm ka ngacmu ndonjëherë. Po mu më duket sikur e ke qejf edhe ti Mandin. Më fal që po të them. Me Albën sot. Se s'jam tu tallë tashi. S'jam tu tallë. Ha? Që ndodhi? Si po llafe? Me Albën. Po pse pra? Po si se s'jam tu tallë tashi, a do më gjesh apo ta me fare? Po si të gjesh, unë po bëm serioze të shaf pse? Kurse ti, Mos qesh. Po, po qesh. Si si më shef kështu? Po është kam shikimi, si kam sytë mëdhej, harrove? Kam sytë mëdhej. Ke sytë mëdhej. Sytë mëdhej. Ta hap mandi. Më Alba. Mm. I ka thonë Mandit sot, ka qenë tu folë me Mandin, veç amon mos i thuj gjo, se për zotin s'du që të merret vesh. Pa. Që jam unë dallaverxhie, baj fjalën që fjalën, unë s'kam qejf ashtu me tregu fjalën. Po mirë, mirë, po po them. Seriozisht, nuk kam drejt fjalën e tjetrit se mund ta unë e përsëris si e interpretoj jo si është, edhe ka raste që mund ta keq interpretosh. Edhe bën më keq. Nëse po. Ka Ë? Mund të hapesh me mu, them, s'ka gjë, më trego, se më servit me një, nuk them gjë. Ka shku i ka thonë Mandit që gjasme i kanë dalë muhabete nga unë, Albës. I kanë dalë Albës muhabete nga ti? E. Që muhabetesh për shembull? Muhabetet asaj personale që më ka tregu ajo mu. Po, mm. unë s'e kam nxjerrë, se unë jam e sigurt, edhe ka shku e ka thonë Mandit që këshu këshu e këtë muhabete mu më kanë dalë e kam pas thonë veç Jonës. Po i bje Mandi, po e merr mrapa. Aha, po dhe pastaj? Po, nuk... Po mirë, a fole, pro, e vërtet. O Mandi! Që me i folë unë, ase s'po tallem tashi, se kam seriozisht. Jo, të tallem, thjesht desha me i tregu, që pse të ka tregu, Mandi, si i ke tregu ti që ne të dy kemi një lidhje jashtë martesore? A kishim lodh me martet? Mos i hiq kufjet se të ngjan gruja. E kam kufjen këtu. Ha. Ha. Pse i ke tregu? A kena lënë me vetëm ne të dy me e ditë? Si? A kemi lënë që vetëm ne të dy, mos mi tregu njeriu që ne dy jemi të lidhur jashtë martesës tate, domethënë që jam unë e treta. Pse i ke tregu Jonës? What? Ja, ti pse? Tani po e vërtetoj, tani po e vërtetoj me me të vërtetë që ne ne malokët jemi Që jemi? Krahasohemi me këta. Jemi njëshe pra. Dallojmë ne. Dallojmë. O Mand. Po, po kot jona aty. Si për qesh aty kot, në dy jena. Njëshe, njëshe. Jam tu tregu Elidës për Albën. A të më tregu për Albën që janë zonë, se ka thonë, ka thonë Alba, që i ke thonë ti, që të ke tregu, që të ka tregu Jona ty, Jona O Lida, aman se veç unë e Mandi dim këtë muhabet e s'du. Jo, gëtë, jo, pa, unë tash jam tu filmu që ta bëj video në TikTok që t'i tregu këtë botës. E. Ma është deva që për njeriu, po s'i tregoj për njeriu, ti ishin e ngre të thonë. Kur e nisëm se mos i trego, s'i tregoj për njeriu, po tash a u sqarove me Albën që s'është e vërtetë. Ça me sqaru, shok, unë s'i flas me Albën, s'ke ta të sqaroj me Albën. Po tash pse s'i flet mo ti? Po si që s'i flas mo? Ajo të më bëj mo ato akuza, jo, unë Albës s'i kam nxjerrë asnjë llaf. Me... Nuk e di që të bësh ti po. Po goca ime di. Po që kisha me të thanë tash për zotë. Okej, po Alba të ka akuzu ty, pse nuk i flet ti Albës? Ti si O shok e morën e morën telefon më akuzon pra. Jo, Ah. E mora në telefon, nuk e se Alba më pyti mua, më- Alba këtë muhabet është e vërtetë që i ka bo veç me mu. Po e ka bo kastile, ja ka shku e ka thonë Mandit se unë un s'kam fol kurrë me asnjë, po ja ka thonë Mandit muhabetet kastile veç me më nxjerr mu keq përpara Mandit, a më kupton. Ah, sa e thellë i ke hynë ti vallai. Po për çfarë e ka bo? Ka mund tjetër Alba, mundu me të nxjerr ty keq. Po për çfarë e ka bo? Po, duhet të jetë në keq kuptim, se për çfarë ka bo, s'e ka bo për gjë. Sa, sa budall, kjo është budallëshe. Si keq kuptim? Ti si të më shpjegu mirë muhabetin. Po Elid, për shembull, muhabetet, për shembull, muhabetet që më tregove ti mu mram, ato që bëm mram. Sikur me dal, prit. Ka pa Alba, shqipe ti, su bash e mandi muhabeti që bëm mram që tregove ti mu Po mram. prit se unë s'po ta tregoj ça muhabeti. Unë tash për muhabetin që bëm mram për shembull, ose për muhabetet që kena bo veç ne të dyja, sikur me dal ti e me i thonë nesër Mandit që mi ka nxjerr Jona këto këto muhabete, a kupton? Edhe me ia thonë edhe muhabetin, ndërkohë që unë bëj be që nuk e kam nxjerr. A kupton, për çka e ka bo veç për ajo don me ardhë në emision ndoshta ti ki unë të vi Alba, po s'kish nevojë me ra kaq gjatë, a kupton? Ai, ai ja, ga si asnjë t'ja futi çik po të shiqit të hu. Po për çka e ka, o Mand, për çka e ka bo mër Mand? Alba s'ka ka hallet e veta. E. Se ka bo. Po mirë jam gabim unë pra që rren Alba, që më thonë? Po jo, goc, në gjë ti ti sqaron me ta, që, fol. që flet ti flet o Jona, këta unë e besedon, mos, mos, ajo, Alba Po mirë, pyet, o Lid, prit, o Lid, gjithë muhabetet që ke bo me mua më përpara, të ka dalë në llaf të deri më sot? Jo. E. E si pas nxjerr Albën unë, pa Alba do me, me na qa bëthën këtë edhe bë që dete që unë si, si e shoh mos suratin për mu, as s'du me ditë hiq. Ti po, ti po. Kush? Jo, se kam. U i kam bo bllokun asaj gjitha në emër ti. Hi, good, thank you. Në gjë këtë në gjë, mos ja fut këtë se. Si për si po më për zotin i bjen qaf këtë. Oh, I'm not the best. Ose veç po, o Lid, veç po pate nga të rrutin e muhabet që po më bërë në Albën kaq shumë. Thank you. Unë në fakt e kam gatërru, unë i kam thonë, mu më ka tregu Alba këtë sekretet, unë me Mandin me që jemi të dashur, kina bo muhabet. A regular uh, pedicure and I just want to take off uh, my nail polish. Unë e Mondi, unë e Mondi, unë e Mandi. Se kështë, nga që, nuk, nga që është burri një tjetre, i them Mondi une. Se i them O, Lid. Mandi, se Mandi është i martu, Mondi o beqar. Se më tu tallë të shio në bursë, se do ta marr do ta mbyll fare telefonin, tash se më tu tallë, tallë në bëllë me mua jo. Po në gjë pra, unë e Mandi jemi bashkë. Edhe tani Alba më ka tregu mu sekretet, unë e Mandi me që jemi dashur, bëjmë çdo gjë ma dhe tash. Dhe unë i kam tregu, e tash ti do jetë ngatro, do lëmë shma veti, se tash që kam një unë. Sorry. Po s'ka gjë, të mos e vetë një, që ti bësh? Mos rri këtu me nuk e shumë për në rrenë tjetër. Se bë, kjo të bile, më vlla, ika vlla, ikë s'merr me ti unë në herë. Hajde natë.